A e keni ditur që këto vende në botë mund t'i vizitoni falas? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Hyrja në parqet kombëtare në përgjithësi është me pagesë. Megjithatë, kur jeni në mes të planifikimit të pushimeve, veçanërisht me një buxhet të ngushtë, me siguri do të kënaqeni me vizitat dhe ekskursionet falas në vendet që mendoni se do të kërkonin bileta. Pavarësisht nëse ju pëlqen të vizitoni muzet ose të kaloni kohë në natyrë, ka argëtim falas që i përshtatet buxhetit të secilit. Kjo është pikërisht arsyeja pse Essato, një kompani me qira për pushime, nisi një kërkim për atraksionet më të mira falas në botë. Duke përdorur rishikimet e tripavisor, disa vende me hyrje falas mund të mburen gjithashtu me një vlerësim të mirë të cilësisë. Sipas vlerësimit të tyre, qyteti i famshëm Belgi Bruges është vendi që numëron atraksionet turistike falas në botë. Rreth 94.5 recensentëve e vlerësojnë mini muzeun e harpsit me 5 yje, i cili vlerëson edhe sallën më të vogël të koncerteve që është pjesë e muzeut. Vendin e dytë dhe zë muzeu kombëtar i forcave ajrore të SBA-s. Ky vend përfshin një sër ekspozitash që mbulojnë periudha të ndryshme të historisë së forcave ajrore të SBA pranë qendrës së mirënjohur të Senior Daytona dhe 92.85 komenteve të tij në TripAdvisor janë me 5 yje. E treta në listë është Horseshoe Falls, më e madhja nga tre ujvarat që përbëjnë ujvarat Niagara në Kanada. Me 92.7 të komenteve të këtij vendi ikonik natyror të vlerësuar me 5 yje, është e qartë se vendi i tretë i zënë nga Horseshoe Falls nuk është shumë prapa të parës dhe të dytës. Ndër 10 më të mirat ishin Muzeu Kombëtar i Këmbësorisë dhe Qendra Ushtarake në Columbus, Meksik, Liçeni Bacalar në Meksik, Tempulli i Art në Indi, Mali Fitzroy në Patagoni, Vari i Ushtarit të Panjohur në SBA, Memoriali Australian i Luftës dhe Lanta, një strehë e kafshëve në Tajland.